Vera e nxehtë po i bën bashk familjarët për të pushuar gjatë vikendeve. Këtë fundjavë disa qytetarë kanë gjetur zgjidhje për vapën verore duke u freskuar në lumen e Erenikut. Ata thanë se pothuajse çdo vit ky vend mbetet i preferuari i tyre për të freskuar sadopak. Dem bomba dem o shuzu Erenikut. Si majnë mamë për moshës 5 vjeqe. E tutje, atër ka qenë maj egrë natyra, po ka qenë maj pastrë edhe nuk ka qenë i shpëzumë. Ta që e barin zalin për interesat veta, po që nuk e rrugëlloj i shtratë. Vi shpeshë në Erenik sepse mua më pëlqen uj shumë sepse është uj shumë shëruës. Si vjetës për e rëtë parë e marë dhe në vazhdimisht për viteve qera ko marë ma tanë veras, edhe si e thmi ko marë të në, po e si mas në bëndimin tem javlen se është uj i shërus të është për trupe, për likure, për asin. Ekspertët thonë që gjatë ekspozimit në djelë duhet pa tjetër të përdorën faktorët mbrojtës si kremrat në mënyrë që të mbrojmë lëkurën nga rezet e forta.